Për shka këtë largimit të fuqis punëtore në Macaronin e Veriut, ka munges të shtuar të kuadrit të kualifikuar në disa industri, si pas vlerësimeve të organizatës së punë dhënzve. Mungesa më e madhe është në industrinë e gastronomisë dhe elektroindustrisë. Në fushën e gastronomis mund të jetë si rezultati situatës COVID në dy vitet e fundit. Si kjo munges në elektroindustri në shumë afajat dhe mendojnë se du të shqyrtojnë seriosisht. Ndo shtë apagat e ulta kanë qenë problem në të kaluarën, por vitin e kaluar dhe këtë vit, pagat e ulta nuk janë problem serios për të rinjet. Problemi është shumë me i thellë, problemi është institucional. Ta vladanka Trajkovska, kryetarë organizatës pundën zve. Edhe nga shëtjata e gastronomove thonë se problemi me mungesën e kuadrit profesional veçanërisht kushinjer, pasticjer, kamarjer dhe bankjer, po bëhet më serios. Problem më i math janë pagat e ulta. Gastronomët besojnë se problem shtesë është se shumë pak të rinjë. Janë regjistruar në shkollat e mesme të gastronomisë, edhe për kunder faktit se pas përfundimit të arsimit të tyre, kanë pasur oferta për punësim. Vetëm 10% e shkollarave të mesëm janë regjistruar në profesionet e kërkuara në sektorin e gastronomisë. Për momentin, organizata e punëdhënzve nuk ka të dhenë të sakta se sa fuqi punëtore mungon në këto dy sektorë, por pritjet janë që numri të vazhdoj të rritet.